Nga janari deri në korrik të vitit 2025 ka ndodhur me qindra aksidente automobilistike. Numri i aksidenteve të paraportuara mendohet të jetë disa fish më i lartë. Mbi 5.000 raste dëmësh të mbuluara nga siguracioni TPL shënohen vetëm në Sigal. Përfshirja në një aksident, përveç se një ngarkesë psikoemocionale, sjell edhe kosto financiare për drejtuesit e automjeteve. Nëse siguracioni detyrueshëm TPL mbulon financiarisht dëmet e shkaktuara tek të tjerët, Sigal sjell një produkt të posaçëm sigurimi, i cili mbulon edhe dëmet në mjetin që shkakton aksidentin. Ky produkt mbulon dëmet që ndodhin nga përplasja e mjetit me një mjet tjetër në rrugë dhe kur mjetet janë në lëvizje. Për vetëm 3.000 lekë të reja në vit, kur blihet së bashku me sigurimin e TPL-s për aksidente rrugore mjet me mjet në lëvizje, Minikasko është një mbrojtje shkëlqyer financiare në rast se krejt padashur, ish përqendruar nga ngarkesa ditore të punës dhe familjes, drejtuesi shkakton një aksident. Për të përfituar pagesën e dëmit nga siguracioni Minikasko, nevojitet patjetër raporti policor ose REA. Dorëzimi i dokumentacionit të plot në kohë në Sigal sjell edhe dëmshpërblimi në kohë rekord. Sigal sjell në kujtesë për vëmendje përgjegjësitë financiare që do të rëndojnë me sistemin e ri bonus-malus mbi shkaktarët e aksidenteve vitin e ardhshëm. Sigal do të vijojë të qëndrojë pranë jush atëherë kur askush tjetër të mos mundet. Minikasko e kombinuar me siguracionin e detyrueshëm TPL mund të blihet edhe online në sigal.com.al për vetëm 45 sekonda. Mbi 11.000 raste dëmesh janë paguar nga Sigal në sigurimet e jo jetës gjatë 7 muajve të parë të vitit 2025. Të gjitha në kohë rekord fill pas dorëzimit të dokumentacionit të duhur. Ky afërsi dhe ky kujdes i bazuar në korrektesë ndaj klientëve e bën Sigal kompaninë më të madhe dhe më të besuar të sigurimeve në rajon.